Velipoja ka qenë kryefjalë ditëve të fundit falimazheve fantastike të skulpturave në rër, sjell nga festivali Pari Skulpturave, që po zhvillohet në Shqipëri, Las Festival. Organizatorja këtij festivali Beskida Krajën rrëfyer atë që e nxiti të bëjë një festival të tillë dhe promovimin që ky event i bën Velipojës. Disa artistë të cilët nuk kanë qenë pjesë e festivalit këtë vit, na kanë shkruar vazhdimisht dhe na kanë thënë ju lutem naftoni vitet e tjera nëse ky festival vazhdon. Dhe ne ato po synojmë, ta rrisim këtë festival, ta bëjmë një traditë dhe ta fusim Velipojën në hartën botërore të këtyre festivaleve gjigande që organizohen anë mban botës. Ndërkohë të pranishëm ishin edhe autoritetet e tjera si Ministria për Mbrojtjen e Sipërmarrjes, Prefekti i Qarkut të Shkodrës, të cilet edhe përshëndetën artistët. Duke shpresuar që ta kthejmë tani më në një aktivitet të përvitshëm në mënyrë që të promovojmë sa më mirë hapësirat publike të një plazhi të mrekullueshëm siç është plazhi i Velipojës. Dëshiroj të ti garantoj për mbështetjen e vazhdueshme që unë dhe Bashkia Shkodrës do t'i japim talenteve të tilla. Fituesi i edicionit të parë të këtij festivali është shpallur artistin nga Kroacia me mozaikun unik të bërë në rër në grupderdhjen e Bunës. Las Festival e bëri Velipojën me imazhet e saj kryefjalë të turizmit në Shqipëri, duke tërhequr vëmendjen e turistëve vendas dhe të huaj, ndërkohë që sheshi ku mbajt ky festival në Velipojë u kthye në një shesh festiv, duke nisur nga më të vegjël tek artistët me famë botërore.